Luiz Ejlli dhe Julian Deda kanë qenë të ftuar në një emision ku sollën një atmosferë të lehtë dhe plot humor duke shkëmbyer batuta që nuk kaluan pa u vënë re nga publiku. Dy figurat e njohura të ekranit treguan dhe një herë se raporti i tyre shoqërohet me ironi të shëndetshme dhe spontanitet, element që e bën intervistën veçanërisht argëtuese. Por biseda mori një kthesë komike kur Luizi iu drejtua Julit, duke i kujtuar eksperiencën në shtëpinë më të famshme dhe duke e ngacmuar për humbjen ndaj Egla Cenos. Me ton shakaje dhe mes të qeshurave në studio, Luizi deklaroi, Si s'ke turp e del këtu, të mundi Egla Ceno. Jul Deda nuk vonoi t'i përgjigjej në të njëjtën frymë, duke kthyer batutën në favor të tij. Ai theksoi se sipas tij është më e pranueshme të humbasësh përballë Eglas sesa të mundesh nga Luizi. Është më mirë të të mundë Egla sesa të të humbasësh me Luizin. Shkëmbimi i tyre u prit me të qeshura nga të pranishmit, duke treguar se pavarësisht rivaliteteve televizive, raporti mes tyre mbetet sportiv dhe i mbushur me humor. Momenti u bë shpejt një nga pjesët më të komentuara të intervistës, duke rikthyer në vëmendje dinamikat dhe debatet që kanë shoqëruar figurat publike pas eksperiencave të tyre në reality show.